këshilla mjekësore në televizionin Kontakt. Ka tre gjëra që femrat duan të përmirësojnë duke mbajtur dietë: trupi, lëkura dhe flokët. Pas shumë studimeve mbi mënyrën se si ushqimi ndikon në paraqitjen e jashtme, dietologja Lisa Dreyer ka bërë një listë me ushqime që I shërbejnë bukurisë. Ato janë salmoni, kosi, boronica, spinaqi, kivi, domatja, midhja, patatja e ëmbël, ara dhe çokolata e zezë. Gjithashtu, duhet pirë shumë ujë dhe çaj jeshil. Ushqimet që përmbajnë omega 3 e mbajnë të butë lëkurën. Ato ruajnë lagështirën e saj dhe kanë efekt anti-inflamator për të ruajtur lëkurën nga tharja dhe puçrat. Omega 3 përmban salmoni, arrat, orizi dhe fasulet. Vitamina C stimulon prodhimin e kolagjenit që ndihmon në parandalimin e rrudhave. Ata që konsumojnë ushqime me vitamina C kanë më pak rrudha. Vitaminën C mund ta gjeni te kivi, te portokalli, te lulështrydhja, te brokoli dhe te specat. Një ushqim I mirë duhet patjetër të ketë proteinat. Janë thelbësore për flokë të shëndetshëm. Kur ka mungesë proteinash, floku thahet dhe hollohet. Pra, nëse doni flokë të gjatë, merrni proteina mjaftueshëm. Ndaj duhet të konsumoni vezët, kostin, qumshtin, djathin, gjelin e detit, peshkun dhe kikirikët. Përsa I përket ushqimeve të këshia, aty hyn ato cilat kanë përmbajtje të sheqerit, siç janë biskotat, tortat dhe pijet me sheqer, që jo vetëm I shtojnë kalori të tepërta dietës suaj, por sheqeri I lartë në gjak lidhet edhe me dëmtimet e kolagjenit, që çon rrudha. Po ashtu alkooli, jo vetëm që të dehidraton, por shumica e pijeve alkolike kanë sheqer që shton kaloritë e ditës. Dhe karbohidratet janë sabotuese të lëkurës. Ato çojnë në rritjen e sheqerit në gjak, që çon më pas tek puçrat. Duke rritur prodhimin e androgjenit, ato shkaktojnë lëshimin e më shumë vaj nga lëkura dhe krijimin e puçrave. Ndaj qëndroni lart patatinave dhe bukës së bardhë. Këshilla mjekësore në televizionin Kontakt.